Babi Bir humbën jetën në mënyrë tragjike në Berat këtë të hënë, pasi banesa e tyre u përfshi nga flakët. Viktimat janë Jani dhe Mateo Vangjeli, 61 dhe 36 vjeç. Ngjarja ndodhi pak pas mesnatë në lagjen Muzakaj, ndërsa Babi Bir ishin në gjumë kur ra zjarri. Ata nuk mundën të dilnin dot nga shtëpia pasi flakët u përhapën me shpejtësi, duke përfshirë edhe tre banesa të tjera, dy prej të cilave u shkrumbuan. Trupat e pajetë të 61 vjeçarit Jani Vangjeli dhe djalit të tij Mateo Vangjeli u nxorën nga forcat zjarfikse gjatë mëngjesit, ndërsa dyshohet edhe për një viktim tjetër. Kjo pasi sipas të afërmve të viktimave, në banesë ndodhej edhe një shok i 36 vjeçarit. Ajo shtëpi një kafshë, mirë po poshtë kishte bodrum, ishte me dërasa. Edhe kishin shkalla ta, zbristin poshtë. Tani është djegur dyshemeja dhe ka rënë poshtë. Shkak për zjarrin, dyshohet se u bë një rezistencë që familja Vangjeli përdorte për të ngrohur.